Është kënaqësi e madhe, jemi bashkë në Royal G-Max për ndryshe në këtë studio të improvisuar që midzi e pres, domethënë, a ka gjë më kënaqësi midis plazhës edhe me pas ti studion si në shtëpi. Po a ka gjë më kënaqësi të madhe mas 3 vjetëve që s'ka dalë kund e kam sot. Gentushin, gent ai smiling, gent është kënaqësi. Gjent vizit u makon ti. Kështu po ta vaj. Po ashtu vesh ashtu. Kënaqësi është që jemi bashkë në Summer një kafe me Lavin, as më tepër masaj save, po genta fuqishëm kështu e ardhë. Kënaqësia gjitha ime ala, faleminderit për ftesën, është gjithmonë kënaqësi me qenë prezencë e emisionit tuaj. Mu më vjen mirë që faktikisht genta u rikthy, edhe fuqishëm. Fuqishëm, me një kong që faktikisht unë po e them, pa u publiku konga, unë ndëgjova edhe thash ja pas e kajtë. Është dash me bo diçka të mirë, për shkak që kam përgjegjësi ndaj fansave të mi, ndaj karrierës time dhe gjithë këtyre viteve që kom punu, kam përgjegjësi të bëj diçka mirë. Jemi mundu, unë, producentët e Shkursit, të bëjmë diçka mirë. Për këtë vetë edhe shpresoj që kanë me pëlqy. Te e pëlqeve, besoj që edhe tjertë kanë me pëlqy. Urej edhe besoj edhe nuk dyshoj, as nuk dyshoj dhe me thonë, në fakt në pëlqimin e njerëzve për shkak se konga është super hit, mega hit është, po e thëmë, edhe është ma te për kombinimi bukur me Marcelin. Po, ka kohë që kom dash me bo e realizu një duet me Marcelin, ka ndashta 5 vite, po s'pa ardhur koha me realizu, po ja që erdhi tash. Edhe më në fund e realizova duetin me të. Gent, unë e di që në fakt kjo është realizu, kjo erdhë, dhe me tonë si prurje, si kong, e bukur e realizume edhe me videoklip, edhe videoklipin faktikisht i kje për kushtim jashtëzakonisht të madhë. Po, ti e di që tash nuk nalesh, se ti kur dhezësh me të parën, ti ki qef mu dhezë edhe me punu edhe ma shumë. Në fakt, 15 vite kam punu pa pushu, 15 vite nuk e kam pa as vetë sukseset e mija, edhe nuk i kom përjetu sukseset e mija që ashtu qysh kom pas qef, unë e mi përjetu. Edhe vendosa që me bo një pauzë shkurt, me bo një pauzë vogël, për shkak që desha t'i shoh gjitha ato që i kam bo, koncertet, festivalet, intervistat, nga larg t'i shoh ato. Edhe t'i shoh qka kom bo, që ato 15 vjetë që i kom punu. Edhe besoj tash jom gati, mu këthy apet, që shto fuqishëm edhe mos mu nalma. Ama 15 vite punës tonë, 15 vite të karierës, 15 vite të bukura, 15 vite me plët sukses. Tash po e flas me plët sukses sepse kanë qenë vitet që faktikisht i ki përjetu edhe sot i shijon në çdo aspekt të mundshëm, edhe a mujtemi përjetu tash gjatë asaj pauze me thonë, wow, unë i kisha bo gjithë këto? Po, jam shumë e lumtur, sidomos kur t'i shoh fancat e me, që sa të lumtun kanë qenë kur unë e kom bo një sukses, kur unë e kom qitë një këngë të mirë, kur unë e kom bo një videoklip të mirë, suksesi, dashuria, po menoj dashuria e fancave të me, edhe lumturia e tyne për mu, më ka shti mu rikthy apet me një këngë të mirë edhe me një videoklip si që është ky videoklipi tash. Gen gjithmonë je kon e dashun për publikun, gjithmonë je kon e afërt me ta, gjithmonë ju jep dashni, ti nuk i dit domethënë me shku një koncert dhe në faktikisht me ndajtë në skenë edhe prej lartit edhe faktikisht me ik pa e bo një fotografi apo pa zbrit poshtë podiumit edhe mu takumi prek për dore. I ki dash, gjithmonë i ki dash. Po, shumë. Shumë, është një ndjenje e mirë, edhe kam qef kur të bëj koncert se më vjen rasti mi pa fansat e me live, keq ata që shkru në internet, keq ata që shkru në Instagram, në rrjetet sociale, se s'po mojmë edhe me folë që aq mirë se s'kom bo intervjist ma t'i ko. A di shka, unë për që dit na perfekt. Okej. Perfekt se tash e ki problem, a shqip, a anglisht, a turqisht. Kështu që unë je shumë okej. Perfekt, T'ka mungu ajo kohë e koncerta, ajo dashni e koncerteve. Shumë m'ka mungu. Tash e kemi këtë kohë të pandemisë, dhe me thonë që nuk mundesh me shiju ndështë edhe kongën me këndune për koncerte, po dha është zoti që ta i kalën kjo situatë që ka kaplu krejt botën e vitin tjetër që gentën ta kemi në për koncerte, ta kemi në për diskoteka, ta kemi në Kosovë, ta kemi në Shqipëri. Likuni për venet, lapë. Po qohem. Inshallah.
Zamar, mu vjen mirë që më faktikisht edhe jeta jote private o komentu shumë, po mu vjen mirë jashtëzakonisht shumë për shkak që ti ki gjetë një njeri që ta kupton tërësisht botën edhe t'jep motiv edhe për krahje deri në pikën e fundit. Kjo është gjëja më e rëndësishme në jetë për një njeri që me pas krah dikon që e mbështet. Faleminderit, është e vërtet një përkraje shumë të madhe, e kam mbështetje të madhe, dash të jumin tem. Ja. Kjo është e bukur kër e ke dikon për vetës që të kupton edhe aq më tepër. Ama Gent, çka ki bo? Që sytë po t'i këshërë. Çka ki bo, Gent? Kur gjo, është me rëndësi me kon vetja. është me rëndësi me kon vetja me qatë njeri që e donë, mi dhonë dashuri që ashtu që shtjep ty. Edhe që kjo më ka bo në ashtaj me mdasht mu. Se unë thash... Edhe më ka thonë këngëtaret, nuk i kom dasht kur, po... Rave te, e? Rave te, tha që ta... Jo, s'pi donë këngëtare, Jo. sa ka i donë këngëtare. Jo, rave te ma ndrove mendjen që këngëtaret janë të mira. Këngëtaret janë të mira. Që kjo tha, që shto u konë. Tha, po ti je njeri shumë i thjesht, tha edhe pse je këngëtare, tha je njeri shumë për tokë, tha për që ato tha edhe të kom dash, edhe më ke pëlqy. A ke mësu hiç turqisht? Po. Se një qokë se vjorum. Nasılsın, iyi misin? Seni çok seviyorum, aşkım, canım benim. Gel buraya. Dur. Që kjo shpesh, a përdore shpesh kjo dur? Dur, stop, kjo është që aty mos he lok nave. Sa e ka mësu Shqipen? Shrejteja? Mundona mi jam mësu Shqipen, non-stop ngon, për shembull, kur t'jam telefon me dikon edhe flas Shqip, i hap vesh dhe ngon mirë, edhe veç kur ta thot mas 2 sove, e thot në fjallë Shqip edhe më befason. I regjistron me njëherë, i kap gjutë shumë shpejt. Mundona kam qefa me mësu Shqipën shumë, po edhe i ka qefën e me mësu turqishtën, se një ditë do të bëjmë fëmijë edhe na vyn gjua e përbashkë. Unë thash, prapë thëm që në fakt si kom taku njeri ma pozitiv në botë nuk ish, edhe po thëm që buk palisht që njeri që t'i këqyr syt. Kështu, syt t'i këqyr e mu thëm që ti e din për të mirë. Prej fillimit që ke dal, e deri sot ti e din që unë t'kom pas gjithmonë për zemër. T'kom dasht ajo Genta, edhe ajo Genta që e konë gjithmonë, e mu më vjen mirë se sot e ke dikon afër vetës që t'kuptat. Faleminderit shumë. Se ti e din që është me pas që ata, se ki edhe vetë. Edhe na jena konë shumë happy për ty, kur ti e ke gjithë. So, faleminderit. Zamër, prap i këthena tash, pëllojmë këta, dhe më thonë, e di se privatësi është e jotja, jeta jote është e jotja, unë ti e din që nuk kam qef me hy atona ku për jetone, qka për bëne, luksin e këta, nuk e kam qef. Kështu, po e flasë dhe me thonë punën tonë, suksesin tonë. Gent, a ka kongë të ndën që thush, o zët, edhe njëm duhet si ajo kongë? është konga Ktheho. Ktheho? Po. është konga që ka një revolucionare në atë Po, është konga Ktheho edhe kisha pas qef edhe një kongë diçka me bo që ashtu, të mirë. Të mirë? Po, kam kongë edhe që i kisha fshi për YouTube-et. Këj kongë dhe me thonë? I kam një 4-5 kongë që i kisha shduk me njerë. Pse? Si më konë happy kur i kom bodi, si më një mirë, si më konë vetja dhe kur i ngoj që ta gjithë thamë shumë me njerë, se së më të një ku. Edhe më do kërë kur se një unë e se një në kërkosh. Zamër, më në di që më faktikisht je mundu gjithmonë me respektu edhe kolekt. Sa ki pas respektin për tëmve? Për kolegve të me? Po. Gjithmonë e kom pas respektin për kolegve të me krejt kolegë, me krejt këngëtarë që ka i shumë mirë. I respektojnë. Gjithmonë mirë i kom pas punë me krejt. Gjithmonë më kanë respektu edhe më kanë përkra me një farë mënyra. Unë e di që dashnia është shumë e madhe. Dashnia sidomos dhe me thonë për familjen e për njerës. Po. Unë faktikisht dhe me thonë këtu kur e përmendi dashnin, unë përja që një push dashnis tonë dhe nanës që e ke shumë për zemër, edhe të ka qëndru me vite pranë teje, edhe të ka motivu edhe të ka jep për kraja gjatë gjithmonë. Kusët edhe ajo ndoshta flen e ka kokën rahat, se e din faktikisht e Genta, e ka një njeri tash afër vetës që i jep forcë për me punu, e për kra në aspektin e punës, por edhe tjetës private. Kështu që
Unë ja qua një mpoq esës. Edhe unë pja qoj një mpoq shumë të madhë në anës time, e cila më fakt më ka përkra shumë edhe nuk do t'isha sot këto. Po mos t'ishte ajo, e tha me plot shpirtin e zemrës, se më ka dhonë këshilla edhe momentet kur nështë është dasht edhe mu ka vyt një njeri afer meje një jetë, u kon ajo e cila ka nejt afer meje non-stop edhe kur së dërzu. Mu vjen mirë që e ki pas shok, e ki pas shoqe, Po. e ki pas vlla, e ki pas motër, po nan. Po. Kështu që mu vjen mirë për çata që ka pas. Sa të më malli për Amerikën, edhe pse nuk është që s'po shkon, po sa të më malli kështu, me shku shpesh. Shumë më merë malli. Në Amerikë kisha jetu, po mësa kisha pas muzikën edhe fancat, karierën e krejt që e kam Kosovë, kisha shku në Amerikë me jetu, se e du shumë më për shtatët, gjithë shka atje. E kam familjen atje, ushqimin pëlqen jashtë mase atje kur shkoj. I kam edhe 2 nipat e me, është Gjani edhe Ajani, cilë të merë malli edhe i kam për zemër shumë. Shumë më merë malli për atje. Tash kështu, po e bëjmë, ti në faktikisht sa je në Kosovë, sa je në Shqipëri, sa je në Maqedoni, sa je në Ulqin, po e thëmë ku jenë troje shqiptare. Po është Zvicra, destinacion tjetër kështu, po ta qes kështu për para. Amerikën, Turqina i motër, cëdhen? Lavë, që ta shumë më ke nëzonë në gësht. Amerika, Turqia, ku i motër? O, lavë, që aty ku e kom dashnin që aty. Më s'fali mo, më s'fali, u kry, e ko pun. S'po mungon Amerika që shumë ka mungu për para. Jo, e ki gjithë sa mëndësimin tash, qërë, dhe gjamë. Amerika është qa që zhërmshme. Po. Qa që zhërmshme, është dinamike shumë. Ti e ki gjithë edhe këto nga Turqia, se Turqia vlën. Po. Stambolli më si të mos, e njëjti është. So pak energjire njëjtë e kena pas. E bukur. E kanë, falë, e kena Po, pas. e kanë edhe e kanë pas. Edhe e kena. Edhe e kena, edhe sëtë. Zamër, prej krejt atyre viteve, në fakt se unë prap i kthena, dhe më tëmë, ku do që përshkoj për kthena muzikës? Prej krejt viteve të bukura që kishe ju, të koncerteve, a ka ndaj moment që e kujton do një koncert që tush, o zot, a përsëritet edhe një herë në qaj koncert ku është mbajt në qëtë shtet apo në qëtë vend? Po, është një koncert cilin e mbaj në men ka qenë Tetov. U konë Tetov, edhe ju në konë përmi 10.000 veta. Momentin kur kom dalë në skenë, ju më habit prej publikut, edhe kur kom dalë në skenë, është që rendi parë në këmbë. Po qotë rendi 2 në këmbë, i 3 thash më harrun mu, thash hini prezidenti, thash mrena. Edhe one po shikoj, thash kush hyni mrena që po qonë ketë në komë. Edhe për një moment e kom po këndojnë këngën tem, vetë me vetë thash, a për mu jeni qua, E bukur kur qohet është Tetova, kejtë po është një ndjenjë që nuk e harroj kur, so koncerti i Tetovës, në Tetovë kur kom qenë, u konë koncert që nuk e harroj. A ka koncert që tush inshallah kur njetën teme nuk shkojnë qatë vend? Po, më rrë që shjo, ka pas. Mëse përmend. Nuk e përmeni se nuk e majnë men, po ka pas koncerte kur thëto në inshallah që të vend, se për mua është pritja shumë e rëndësi. Po. Kur për një pronar të pret mirë, kur një pronar të pret me zemër dyqysh, për mu është gjithë shka që ajo. Mas ne punën që e bëjën e ato lema mu. Po, pritja është gjithë shka për mu. Ka pas që s'ka pas organizator të mirë, nuk ju në konë korekt, ti e din, bla bla bla. Nuk shkojmë mu aty. Po, s'kena me shku I kena prish punë. Gjatë periudës tonde, kësaj që e përmendem, dhe më tonë edhe të koncerteve dhe kësaj, ti nuk je ndalë që ki qenë pjesë edhe festivaleve. Po e marim Shqipëria, kënga magjike, ku faktikisht gjenë ta fituse. Po. Edhe, ta merë me ndja mu këthy ndonjere prapë në festival? Vetë një festival ndoshta që kisha shku me konkuru është Eurovision. Për Eurovision. Për Eurovision kam qep njerë me marrë pjesë. Më kanë ftu me shku me marrë pjesë vitin e kalum, po s'ko mujtë me shku. E ndoshta këtë vit shkoj. Po pati një këngë të mirë për mua dhe më afrohet një këngë e bukur, pse jo. E di që po shkova atje, gjenta skena që shok kështu, ti ki mu mundu me rrëtullu skenën. Është e vërtet, lave, e vërtet.
për mi rrotullu skenat jo me para. Gjend, kemi pas shumë përjetime të bukra bashkë. Ja. Shumë intervista kemi pas bashkë, dhe me thonë në atë periullën deri faktikisht tek periulla e fundit. Ku në fakt unë isha edhe në studio Po. të Florenti kur e realizut këngën krejt. Po mu më vjen mirë që në faktikisht kom qenë gjithmonë pjesë e sendeve të bukra tuja tjetës që ka ndodhë. Faleminderit. Inshallah gjithmonë kemi me qenë njëri për tjetër, inshallah në faktikisht ti e ki një jetë, një bagazh këgja të mirë artistik, besoj dhe uroj që kime pas edhe në tarmen prap, dhe me tonë njëjtën, po inshallah më rëzët jamush encës shpin me nipa me mbesa plot. Amen, inshallah, faleminderit Se di që i goja. dënë fëmijë shumë. Shumë, po, është e vërtet. Edhe kështu që besoj të uroj që të takohem në Okej. ndonjë koncert bashk, që ta kollim Inshallah, atmosferën krejt komplet, inshallah e ki shnetën t'i spari, e ki atë dashni Gjithashtu edhe ti. gjithmonë. Faleminderit. E inshallah plakeni bashk. Faleminderit shumë. Gjend, e di që unë kom e përmbyll krejt interviste me këngën. Okej. Po, në faktikisht çka ju thush, atyre fakt që janë bashkë me neve, edhe fakt cilët dojnë të respektojnë, çmojnë, edhe gjithmonë kanë nga mazgjentes. Une- Që ko kamera drejtoju. Okej, unë veç ju kisha kërku falje fansave të me, ndoshta që s'kam pas informacion prej meje dhe pse ju më vënu këngët e mia, është pse kom pas qef pak me pushu, pak me pat, që tash ma herë suksesin tim nga larg, sukseset e mia, pak mu frymzu, pak me marrë një frymzim të ri, për me bo këngë të reja që tash, për me bo projekte të reja. Shpresoj që kjo intervistë që kena realizu sot me Labin kam ju pëlqy dhe jeni informu për gjitha planet e mia. Ju dua pa fund, shpresoj që do të pëlqeni këngët, të cilat do t'i qes që tash, shifemi në emisione tjera, ju dua pa fund. Mua, rrini në shpe. Rrini në shpe të agenda. Unë i për thëmë edhe une, rrini në shpe. Nëse ndroni kanalin se që tash këto momente është konga. Po. E zbën as pak të me thënë me që ndru ja. kanalin. Dytë me nejtë në shpe se o konga. Kërë që faleminderit edhe një argentu shumë, respekt shumë të ma zemër. Të dua shumë Edhe Lab. unë ty, kështu për javë, faleminderit. Cheers! Gjenta me Marcelin vinë këto momente, bënë gati.